trëmë për përlargohem pak. Sot është një ditë shumë speciale, është dita e fundit e vitit dhe ku ka më mirë se ta festojmë vitin e ri së bashku. Do thoni ju, okej, nuk e ku shkon tjetër, nuk mund të dalësh në shtëpia, por kjo s'do më të ndasë sepse tek e fundit unë këto fustane që më kanë ardhur sot, do t'i provoj dhe do zgjedh njërin nga këto fustane dhe ta vesh në darkën e familjen time. Por sigurisht më duhet ndihma juaj. Janë fustane që kanë ardhur nga Fashion Nova. Dhe janë me zita, me bura, nga këto fustane që në një kohë normale ne do t'i kishim veshur në një klub ose në një dark me shoqërinë. Por s'u me thënë gjë, do t'i veshim sot për shefin tonë me familjen. Dua të bëj një gëzuar për ju. Gëzuar 2021. I ka të ndronë. Met Tight Sequin Mini Dress është emri i fustanit të parë që unë kam provuar. Është çfarë seksi, do të thonë, nuk e di, nuk e kuptoj se çfarë mund të quani seksi në këtë fustan ose që jetë sensual, do të thonë. Në fakt është një fustan që e përsëritja më shumë qef, sepse më pëlqen shumë kjo ngjyra jeshile për festa. Kjo jeshilja erët. Sigurisht edhe me xixat që ka, nuk janë temina, janë xixa. Duhet jesh pak e kujdesshme se ka pak si të çara. Megjithatë është interesant si fustan, më pëlqen. Dhe i qëndron bukur në trup. Sidomos nëse keni linja të kolme, do të qëndroj akoma dhe më bukur. Kalem tek fustani tjetër, mua më pëlqen shumë dhe ky fustani. Është ngjyra, teminat, bën me vërtet shumë figurë. Nuk e di si mendoni ju, si e gjykoni ju. Po që janë dhe kjo e çara këtu. Do të bëjmë kujdes me recipetat që veshim, sepse zakonisht duken, por në këtë rast nuk duken. Unë i kam veshur recipetat. Ku do të shkoja unë me këtë fustanin sot? Do të dilja në një klub për shefin tim. Do kërceja shumë rahat. Si ju duket? Nga të minat, kalëm të kuplat. Me gjitha të kryon sërish të atmosferën festive. Këtë fustan kam dashur të aporosis vjetë për një linjen time, por me qënë se tëftuar i tishin të gjithë me të zeza, e o është asë opcion. Vazhdo të jetë in dhe të jetë në mod, edhe për gjatë këti viti, kam parë shumë fustanet të këti loj. Kështu që nëse nuk keni për të mina, mund të zinë kupla. Dhe mund të aporosisi, sigurisht të kë fashionova.com. Kështu që shkoni me njerë dhe porositeni, sepse kam betur edhe shumë pak të co. Kalem të këfustani tjetër. Si model është fantastik, është seksi, është një model që mund të aveshësh si në dark, mund të aveshësh në një klab, mund të aveshësh me familjen, gjykoni ju. Mua më pëlqen ngjyra sidomos, por dhe këto fustanat e lëkurës më pëlqen sepse mund t'i kombinosh me çizmet e gjata, mund t'i kombinosh me të sheshta, me kambale, mund t'i veshësh me gjeta të zeza, nëse ke ftohtë. Dhe ky është një opsion shumë i mirë për festa. Ishte rada e këti fustani, por fatkeqësisht unë e kam porositur në masën extra small. Live in the Spotlight, Sequin Mini Dress. Ishte në preferuarit e mi, por fatkeqësisht nuk më futet fare, kështu që e heqim si opcion. Dhe ju tregojmë opcionin tjetër, që është opcioni... Okej, se po bëj sigur jam mbi taka. Është opcioni që mund të zgjedhë kushdo për jush, pra e kuqja gjithmonë të nxjerr nga situata, edhe pse preferohet për Krishtlindje, nuk ka problem, mund ta veshim edhe për vitin e ri dhe sërish të ngjajmë më të bukur. Jam skuqur këtej duke provuar të vishja fustanin me temina, por fatkeqësisht nuk më bëri. Si ju duket ky kuqi? Mos harroni të komentoni
poshtë dhe të dini komentin tuaj për çdo veshje që unë provoj. Ta vesh këtë a është si më serioz, ta vesh këtë sonte? Si më ndoni? E di që do më thoni që e fiksuar me këtë ngjyrë jeshile, por është ngjyra që unë preferoj më së shumti për festa. Edhe ky model më pëlqen, edhe pse nuk e preferoj shumë të ngushtat. Megjithatë, ky të jep mundësinë që të jesh e lirshme, sepse është elastik dhe merr formën e trupit. Mua më pëlqen shumë si opsion edhe këto rrudhat, i ka interesante edhe nëse doni të mbuloni në një defekt, për shkakun se keni ngrënë shumë për shesh ose nëse jeni shëndoshur pak, mua më duket sikur te ky fustan mbulohen të gjitha defektet. Unë pres komentet tuaja poshtë edhe për këtë opsion. Dhe si që thonë dhe shpreja, mbësira për në fund, vendosa që opcionin tim të preferuar të adia për në fund, të fustan kaq fantastik dhe kaq të bukur, sa që do të avishja edhe në një show, në show në tim televiziv, për shumë, të apja spektaklin me këtë, pse jo. Unë duaj që këtë video të mbyll me një urim special për të gjithë ndjekësit e mi dhe për të gjithë shqiptarët ku do që ndodhen. Uroj që viti 2021 na gjej sa më mbar. Shpresoj që viti që lan pas na ketë shërbyer për të kuptuar se sa e rëndësishme që është shëndeti dhe sa e rëndësishme është të vlerësojmë gjërat e vogla. Kështu që shëndet mbi të gjitha, fat, dashuri, punë, para dhe gjithë çka tjetër që ju dëshironi. Gëzuar 2021. Shihemi në video të tjera, mos harroni të bëni like dhe subscribe për të parë videot e tjera. Shihemi në 2021. Gëzuar. Hi Scrubs. Ora jo s'u kam trembur, po largohet pak, se nuk do të trembon. Sot jemi në ditët e fundit Hi Scrubs, ja të kri... Okej, okej. Jingle bell, jingle bell, jingle bell, run. Jingle...